Ju falenderoj që keni pranuar ftesën për të qenë sot bashkë me ne. Dhe them të drejtën, kur po mbushesh salla, po mendoja me vete sa mirë do kishë qenë sikur këtë përballje me autizmin ta kishim filluar kështu si sot, shumë vite më përpara. Ta shihnim në sy autizmin pa pasur frikë prej tij, ta pranonim duke injoruar çdo lloj paragjykimi, të ishim, si thua, pa gërvishtur në historitë e njëri tjetrit, të largonim stigmën e cila na shoqëron gjatë gjithë kohës dhe gjithë jetës. Por disa vite më përpara, që i thon gati një dekadë më parë, nuk ishim siç jemi sot. Nuk dinim shumë gjëra, nuk kishim libra për të lexuar, nuk kishim nga ta merrnim informacionin për autizmin dhe ndoshta disa nga veprimet edhe mund t'i kemi bërë gabim. Mendonim se i mbronim fëmijët tanë duke i mbajtur të fshehur, në një kohë që bonim të kundër të në asaj që duhet bonim. Nuk kërkonim ato çfarë na takonte, sepse nuk donim të identifikohemi si prindër të fëmijëve me probleme. Revoltoheshim kur nuk na ndihmonin, edhe pse nuk dinim ku ta kërkonim ndihmën dhe si ta kërkonim atë ndihmë. Shqetësoheshim dhe ndiheshim në faj kur fëmijët tanë me veprimet hiperaktive tërhiqnin vëmendjen e tjerëve dhe kur ato shikimet binin mbi ne, ne shqetësoheshim, zemroheshim nga shikimet kurështare të njerëzve. Kjo, nga një anë, ishte braktisje e problemit nga ana jonë, sepse ne nuk e njihnim problemin, nuk dinim të bënim më shumë, ishte një braktisje pa dashje e këti problemi. Këtë situatë e vështirë, në vënd që të përballej në anën tjetër me një ngrohtësi, me një ndim, me një mbështetje, përballej me një shoqëri autike, e cila nuk të ndimonte, nuk të pranonte, nuk të afronte, sepse jo se s'donte, po sepse nuk e njifte as ajo problemin. Autizmi përballej me një shoqëri të pa përgatitur për ta bërë këtë luftë, për ta bërë këtë përpjekje. Përpjekja për të ndezur sinjalin e ndërgjecimit ishte një nga përpjekjet më kryesore që duhet bënim ne. Ishte një rrugë shumë e gjatë që kishim përpara, një rrugë shumë e vështirë, ku ne duhet kuptonim se vetëm duke qenë bashkë mund t'i kapërcenim këto sfida, vetëm duke qenë bashkë ne mund t'a bindim të shoqëri, jo vetëm në muajin prill, por në të gjitha muajt e vitit, se kjo është një sfidë që nuk mund t'a kaloj një familje vetë. Kjo është një sfidë që duhet të përballet e gjithë shoqëria jonë. Pra, kuptuam se kjo ndezje e këtij sinjali të ndërgjecimit është një nga pikat më të rëndësishme, një nga pikat më kryesore, e cila kishte bënte me ndryshimin e thellë dhe të domosdoshëm që shoqëria dhe veçanërisht strukturat shtetërore duhet të mbanin ndaj fëmijëve me probleme siç është autizmi, Downi apo të gjitha llojet e problemeve. Pra, aty kuptoje se sa e vështirë ishte përballja me ndërgjecimin, përballja me vështirësinë. Çdo gjë për ne fillonte nga gjerma e parë e alfabetit. Kjo ndodhte sepse shoqëria nuk ka të njëjtin nivel zhvillimi, ndryshon. Me keqardhje them se kemi kuptuar shumë vonë dimensionin real të autizmit dhe nevojën urgjente për të ndërhyrë dhe për të ndryshuar këtë situatë. Vitet e përvojës me autizmin, edhe pse nuk kanë qenë shumë të gjata, kanë dhënë ndryshime si tek ju të dashur prindër, po edhe tek ne vetë. Ju filluat kuptoni se duhet pa tjetër në përmjet asaj dhimje të madhe të ringrijeni. Të ringrijeni për të qenë të aftë dhe për të mos lënë pas detyrën për cilën keni ardhur, misionin për cilën keni ardhur në jetë, misionin e prindit. Kuptuat se vetëm duke u qenë bashkë, vetëm duke luftuar çdo ditë me sfidat e reja, duke kapërcyer mbi prapambetje dhe paragjykimet, do mund të fitonit. Arritët të kuptonit se autizmi nuk duhet të çorodis jetën tuaj, nuk duhet jetë qëndra e çdo gjëje, por duhet jetë një element i cili duhet heci bashkë me ju në jetën tuaj të vështirë. Arritët të kuptoni se duhet bëheni, për të ecur përpara, duhet bëheni terapistë të Zotë të fëmijëve tuaj. Ndërsa për ne, arritëm të kuptojmë që nga dhimbja, nga keqardhja që kishim për ju,
të kalojmë në përgjegjësitë tona, të kalojmë në ndihmën që duhet ju japim. Dhe unë shpresoj se gjithë, apo ata që janë pak më të vjetër në këtë sallë, e mbajnë mend konferencën e parë, e cila u quajtë konferenca e parë ndërkombëtare, që sot më duket tepër e guximshme për atë çfarë bëm në atë kohë, por ajo pati efekte të veçanta. Nga konferenca e parë kaluam tek qendra e parë fluturo për jetën, një qendër e cila i dha rrugë hapjes së qendrave të tjera, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe, dhe që dha një ndihmë të jashtëzakonshme kontribuese. Kaluam nga librat e parë, kaluam në DVD dhe materiale nga më bashkohore që sot përdoren kudo. Arritëm të perfeksionojmë shërbimin ndaj jush, po dhe ndaj vetës. Certifikuam terapist brenda dhe jashtë vendit, të cilët sot përballen me të gjithë, jam mund të them se janë një lloj si terapistët jashtë. Konsoliduam një shërbim me parime dhe me një edukat pune të pashtruar më parë. Kemi menduar dhe përflasim gjatë se si do eci problemi i adoleshentëve të parë, të dalë tashin nga brezi që ne i morëm të vegjël dhe arritëm në bon adoleshent. Ne po mendojmë për një shërbim rezidencial për ta, por edhe për t'i pasur në komunitet. Por mbi të gjitha, ky shërbim rezidencial do t'u shërbej ju të dashur prindër, në mënyrë që ju t'aktivizoheni, ta keni jetën më të qetë, ta keni më të lirë, të mos invalidizoheni, por t'jeni të gjithë të punësuar. E thënë shkurt, ne ngritëm mbi themelet e hapura të profesorëve dhe mjekëve tanë të shquar, një edukat pune dhe modelin e historisë së autizmit shqiptar. Të nderuar prindër, historitë tuaja janë pothuajse të gjitha njësoj. Ato fillojnë me dhimbjen, me ngritjen tuaj, me forcën për të përballur, por gjithmonë është ajo që u thash më sipër, niveli i shoqërisë nuk është i njëjtë. Kështu që dhe dhimbja nuk fillon njësoj dhe nuk ikën njësoj. Është e vërtet kjo, pasi po të shikosh, ndryshe e pranojnë disa prindër kohën e pranimit të autizmit, ndryshe familja e mbështet, dhe akoma më ndryshe janë shoqëritë sot në të gjithë botën. Si mbas pranimit të shpejt, apo mbështetjes që jepet kësaj situate, do shikohen edhe hapat që rrjedhin më vonë. Ne i kemi të vështira, pasi dhe rruga jonë është shumë e vështirë, pasi shoqëria jonë akoma nuk është në nivelin e duhur për ta pranuar këtë. Dhe jo vetëm shoqëria, sa dhe ne jemi pjesë e shoqërisë, edhe ju vetë prindrit, nuk jeni akoma në nivelin e duhur për ta pranuar, jo vetëm për ta pranuar, por mbi të gjitha për të luftuar vetë ju, për ta kërkuar ato që thash më sipër, ato që juve ju takon. Unë sot nuk kam ardhur të flas si një drejtuese, as nuk kam ardhur të flas si mjeke, po do flas si çdo njëra nga juve, nga ju nënat, nga ju prindër që keni dhimbje. Dhe sot kam ardhur të flas në emrin e një nëne, të cilën e kam takuar për herë të parë kur u ngrit qendra fluturo për jetën në vitin 2008. Ndoshta nga që ishte nëna e parë, ndoshta edhe pse historia e saj ishte tepër tronditëse, po ajo la shumë gjumë tek unë. Ashtu si kurse kanë lënë historitë tuaja, vuajtje dhe sfida tuaja, kanë ndikuar tek unë për të mos u kthyer mbrapsht në këtë mision që e nisëm me një pjesë të mirë të drejtuesve që sot janë këtu. Nëna quheshte Tina dhe vinte nga një fshat Tipukës. Një ditë hyri në dhomën time, e shpërfytyruar, ulë dhe po qante me dënesë. Nuk e trazova, e lashtë të shfryej. Në një moment ngriti kokën dhe më tha, e di pse kam ardhur? Po, i thash, për djalin. U kam ardhur të them, tha, që do t'i jap fund jetës. Nuk duroj dot më. O, i thash, unë mendova se e nëna. Ajo ngriti kokën si një skifterë. Dhe aty kuptohet roli nënës. Kujtoj se doja merja unë fëmin. Po, tha, nëna jam. I thash, po nënat nuk e lëshojnë fëmin në momentin më të vështirë.
kush do ta doj atë më shumë se ty? Kush do përkujdeset më shumë se ty në qofë se ti largohesh nga kjo jetë? Pastaj, nënat, duhet i gëzohen edhe gëzimi që japin fëmit, por duhet i gëzohen edhe problemeve dhe sfidave që dalin me fëmit. Pastaj, thash, kuj do jalesh djalin? Kush do kujdeset më shumë se sa ti për atë fëmi? Ajo, në një moment kur pa reagimin tim që ishte pak i ashpër, ngriti kokën edhe tha, jam martuar para 5 vitesh. Por çdo gjë e bukur për mua u bë vetëm kur linda dy djemt. Martesën tonë nuk e mirëpriti familja e bashkëshortit. Në të gjithë rrethin, njiheshim si një familje që kishim një xhaxha që rrethi e quante me të smur me të meta mendore. Dhe ata me të drejtë nuk kërkonin, nuk mund të pranonin bashkimin tonë, sepse kishin frikë se u prishe pastërtia e gjakut për të cilën ndjeshin krenar. Kur lindën djemë, çdo gjë ndryshoi. Ata, unë kisha, si thua, arritur pritshmëritë e tyre, dhamë lumturinë atë shtëpi, gjatë gjithë kohës dëgjoja shprehen, jemi shtëpi pushke, shqyrë që djemët në gjajnë këndej dhe së në gjajnë andej, shprehje të cilat vërtet më trishtonin, më mërzisnin, por në një farë mënyre isha gëzuar, sepse kisha arritur diçka për t'i gëzuar ata, por dhe vetën time. Por edhe kjo nuk zgjati shumë. Një natë, tronditja e një natë më la pa gjumë, dhe pa shkuar tek mjeku për gati 2-3 javë. Nuk di se si ndodhi, por me telekomandën në dorë, thot nëna, ishim ulur në dhomën e vogël dhe pa dashur preka telekomandën u hap televizori i cili buqiti me të gjithë volumen e zërit në atë dhomë të vogël sa i bëri të ngrihen të gjithë nga vendi. Unë me njëherë në mënyrë të pashu ktheva nga djali që kisha afër për ta marrë në prerë, veshët sa s'më buqisnin nga tëra e zhurmë dhe shikoj që ai nuk reagoj fare, nuk i lëvizi qërpiku. Por i qetë, por loste, me gishtin e madh të këmbës, një veprim të cilin e bënte vazhdimisht dhe që më kishte tërhequr vëmendjen në mënyrë të vazhdueshme, se ç'ishte kjo. Të them të drejtën, u trëmba dhe gjithat natë u fjeta gjithnatën, ashtu si kurse nuk më hiku gjumi dhe net të tjera. Me zi prisja që të mbetesha vetëm në shtëpi dhe të filloja dhe të bëja prova nëse fëmija dëgjon apo jo, duke krijuar zhurma të fuqishme, duke dalë nga dera dhe përplasur atë që ai të qante siç kishte bërë deri më vonë, por asgjë nuk u ndodhte. Nuk e kuptoja se çfarë kishte ndodhur me djalin. E shikoja që ai nuk përfillte asnjë nga ne. Në mënyrë të mistershme po harronte çdo gjë që kishte mësuar dhe na kishte gëzuar deri në atë moment. Shikimi i tretur si larg, si në bosh, më ftofte trupin edhe gjithë shpirtin. Isha, doja të shkoja tek mjeku, por nuk më bënin këmbë të shkoja deri atje. Nuk më kujtoi kur ishte hera e fundit që më kishte kërkuar ujë apo diçka tjetër. Fjala autizëm që dëgjova nga diagnoza që më tha mjeku, ishte e panjoftur për mua. Por kuptova se ajo do përmbyste të gjithë jetën time, ajo nuk do më pushonin lotët dhe shpirti do më sterosej. Unë që kisha arritur tipja kaq gëzim kësaj familje, që kisha arritur tipja lumturi atyre dhe vetes time, po i veja flakën në çdo gjëje dhe e kuptoja se ishte fundi im. E kujt i duhet kjo jetë me doktoresh, më thot Tina. E kujt më shumë se sa djalit tënd, i thash unë përsëri me një lloj qortime. Një nën ka vlera kur di ta rrisë fëmijën dhe di t'i japë gëzim familjes edhe atëhere kur ajo mungon. Nesër ti duhet fillosh terapinë dhe aty do shikosh ndryshimet dhe do shikosh se sa do të të gëzojnë ndryshimet e djalit. Do shikosh se sa e vlefshme se do takohesh me nënat të tjera dhe do ta kuptosh se sa e vlefshme do jesh për djalin edhe për familjen tënde. Tina nuk e takoja shpesh, por aq herë sa e shifja, ajo ishte pak më e qetë. Një mazdite, vonë, ishte dimër, kur erret shpet,
shikoj që dikush qante në një nga dhomat e terapisë, po qante me dënes. Hy brënda dhe shikoj mbas derës, qante Tina. I them, Tina, ka shumë lot nuk të bëjmë mirë, as ty, as fëmijës. Pasaj, çfarë prisje ti që brënda një muaj të ndryshon të çdo gjë dhe ti të qeshit ishe mirë? Ajo përmes lotëve mekjes, arriti që me dy rokje të më thot një fjalë që më të rënditi shumë. Doktoresh, edhe i vogli me autizëm. Ishte një tronditje vërtet e madhe, qëfar fati, qëfar drame, thash. Herë më vinte keq që ishte ka qere, herë më vinte, herë thoja shuqyr që është e rese, do t'a ka përcej më letë. Filova ta përmon Tina dhe ti them se, Tina, vërtet rrugën e ketë vështire, ketë gjatë, por ti nuk do jesh vetëm, do kesh në kra ne, do kesh në kra bashortin. Tina ngriti kokën prapë dhe me zëtë shuar, tha, mu më ka ardhur zorë të them, po mu më ka lënë të gjithë. Tina ne kish lënë edhe bashorti. Nuk të kam treguar, tha, se më ka ardhur zorë. Dhe unë prandaj dua të largohem nga kjo jetë, të mos më shofi njeri dhe të mos di njeri edhe se kam jetuar, të më harrojnë dhe emrin. Ajo ishte totalisht e çorientuar, totalisht e çarmatosur për para gjithë rrugës, asaj rrugë gjatë që do kishte për para për të bërë. Dashur prindër, unë e tregova këtë histori, jo për t'ju prekur ju, sepse ju histori tuaja një lloj prekse si kjo që tregova, jo për t'ju treguar Tinën e kësaj historie, por e tregova për t'ju treguar Tinën e pas kësaj historie, e cila me shpirtin e saj të madh, me dashurinë e madhe, me zgjuarsinë, me kurajën që pati, përballë shumë vështirësish, por arriti të ringrihet. Ndryshe nga ty, Blerina, ndryshe nga ty, Gjilda, nga ty, Edlira, e shumë nëna të tjera që jeni këtu në sallë, që kishit në krah bashkëshortët, kishit në krah përkushtimin ndoshta të gjithë farefisit, Tina e nisi e vetme këtë rrugë. Ajo përballë vetë me çdo gjë. I kërkon të çdo ditë Zotit forcë dhe jetë për të qenë e gatshme për t'i shërbyer fëmijëve. Tina filloi të përgjigje jetës së re, filloi të ngrihet mbi mentalitetin, të shkel mbi paragjykimet, filloi të mos lëndohet më nga të largohet nga stigmat, mos lëndohet më nga ata që shpeshherë ja përmendin këtë, mësoi të kapërcej sfidat dhe u kthye jo vetëm në një nën dhe baba për të dy djemtë e saj, por u kthye në një terapiste të zonjën dhe sot është ajo një terapiste, është vërtet një terapiste e zonja për veten dhe për fëmijët e saj. Sot Tina është si ty, Gjilda, punon gjithë ditën me të dy fëmijët e saj dhe mendon për të bërë diçka për ata që kanë më nevojë, sepse ka një biznes, ka ngritur një biznes të vogël. Ajo është si ty, Edlira, gidon çdo ditë me makinë fëmijët e saj nga shtëpia në shkollë, nga shkolla në terapi, nga terapia në sport dhe gjithë ditën është në lëvizje. Punon dhe mëson si ty, Miranda, pa i shpëtuar asnjë gjë e re për autizmin dhe është e mbushur me optimizëm për jamarburin. Është një nënë e dhimbësur, e dashur, e përkushtuar njësoj si ty, Blerina, dhe e ka lexuar me një frym librin e Michelit. Kënaqet me ndryshimet që ka bërë Markea, kënaqet me ndryshimet e djemve të tua, Delina, Sergjës dhe Sildit, me cilët i ka fëmit bashkëmoshatar. Gëzohet si ty, bukurie, nuk qanë para djemve të saj. Përkundrazi, është bërë fort, dhe asnjëherë ajo i kënaqet çdo ndryshimit të tyre. Tina, me gjithë dëshirën e madhe që kishte, nuk është sot me ne për të treguar se si ka përcjellur ajo sfidat e saj, pasi ajo vazhdon të jetë akoma e vetme. Ajo donte të vinte këtu për të treguar se si ata dy fëmijë të ndërlikuar që janë ndryshuar komplet jetën, sot janë bota, shpirti, dhimbja dhe dashuria e saj. Dhe ajo gjithë ditën punon me ta. Ajo nuk vinte për të shprehur dot ato që ndjente, pasi vazhdon të jetë vetme në këtë rrugë të gjatë dhe të vështirë, po më lutë që t'ju tregoj ju se sot ajo është një Tinë tjetër, e cila me kalimin e kohës ka arritur të kuptoj pikërisht atë që kërkojmë ne sot, që mund të jetohet me këtë dhimbje të fortë, mund të jetohet duke punuar me autizmin, duke mësuar, por dhe duke gëzuar, sepse një nënë e gëzuar mund të gëzojë gjithë familjen.
Tina gëzohet duke sfiduar çdo gjë. Punon dhe lufton duke sfiduar çdo gjë. Ajo më lut për nënat e reja të mos u mbasin kohën me fëmijët e tyre, të mos u mbasin kohën duke qarë, por t'i përkushtohen ditëve, sepse çdo ditë që ikën është e çmuar dhe nuk kthehet më. Pambarësisht dhimbjes dhe vuajtjes, ne duhet jemi dinjitos, nuk duhet të zvaritemi. Duhet të kërkojmë atë çfarë na takon me ligj. Kjo shoqëri ka nevojë të ketë mesazhe të forta, mesazhet tona të ketë fort zërin ton dhe të kemi një model tonin. Nëse ne do dim të ndërtojmë të model, modelin e një nëne, kurajoze, këmgullse, që gjen lapsin të shkruaj libër kur ka një dhimbje kaq të madhe, apo të një nëne që mund të hapi një blog në rrjetet sociale për të diskutuar për autizmin, apo një nëne si Nada që sfidon autizmin mbas lindjes së një fëmije autik, lind dy djem të tjerë binjak dhe kërkon të lindi pikërisht si sfidë për autizmin ditën e 2 prillit. Apo një nën si Edlira Adrinit, që ka djalin piktor, i cili nuk mund të vrapoj të tregoj pikturat dhe talentin e ti, por ajo vrapon vetë dhe e tregon vetë dhe djali saj sot, sënë në saj të forcës së Edlirës, vazhdon liceun artistik. Apo një nën tjetër që mbas kimioterapis duhet të dëgjoj trillet i një adoleshenti autik. Këto janë vërtet shumë të rënda dhe vërtet shumë të vështira. Me këtë modele ne vrasim indiferencën, përçmojmë diskriminimin, sfidojmë paragjykimin dhe do dim ta kthejmë vëmendjen e të gjithëve drejt nesh. Nëse këto modele do sinkronizohen të gjithë në një zë, zëri juaj do të jetë shumë i fuqishëm dhe është e pamundur të mos dëgjohet. Të nderuar prindër, është e vështirë të jetosh me autizmin në një familje, por është shumë e vështirë dhe shumë e rëndë të përballesh me autizmin në një shoqëri autike, në një shoqëri që nuk i kupton. Prandaj është shumë e rëndësishme dhe shumë e domosdoshme që të gjithë ne, e gjithë shoqëria, të di diçka për këtë fenomen, të mësojmë diçka për këtë fenomen, të mësojmë aq sa të mos u lëndojmë, të mësojmë aq sa ne prindri që kemi fëmijë të shëndetshëm, të mësojmë ata fëmijë që të dinë si të sillen në ambientet e shkollës apo ambientet të tjera me fëmijët tuaj, të mos i diskriminojnë, të mos i paragjykojnë, por t'i ndihmojnë dhe t'i ndihmojnë me sa tjetë e mundur më shumë. Pa folur pastaj këtu për modelet tona në shkollë, arsimtarët, që me keqardhje e them, jemi shumë mbrapa. Dhe nuk po kërkojmë pastaj ajo që është domosdoshme mbështetjen me mësues mbështetës apo ambiente të përshtatshme me metoda të tjera të veçanta për këta fëmijë. Fëmijët tuaj nuk kërkojnë gjë më shumë se sa atë që kërkojnë fëmijët tanë, se sa atë që kërkojmë ne për fëmijët tanë. Çdo shoqëri duhet të japi vendin që i takon të gjithë anëtarëve të saj. Ne nuk duhet të harrojmë se sot kemi gati një brez adoleshentësh të cilët janë trajnuar në qendrat tona që kur ishin të vegjël. Me të drejtë lind pyetja, çfarë do bëhet me to? Ku do shkojnë këta? Në rast se këta nuk do vazhdojnë trajnimin, në rast se këta nuk do integrohen, do t'i lejmë të kthehen përsëri në pikën 0, atje ku ishin. Të nderuara zonja ligjvënëse, dhe më vjen keq se jeni shumë pak sot në sallë, me gjithë ftesën që ju kemi bërë, unë ju drejtohem ju si gra, si nëna, bëni bashkë, bëni iniciatore të lëvizjeve të mëdha dhe keni vëmendjen e veçantë ndaj këtyre nënave, ndaj këtyre fëmijëve, sidomos ndaj nënave që kalojnë shumë nëjtë pa gjumë, që çdo ditë përballen me sfida të reja, prindër që nuk i kupton askush, ata nuk mirëpriten, edhe pse janë ekonomiste shumë të zonja, edhe pse janë mësuese të përkushtuara, janë guzhinjere, juriste, apo sanitare të devotshme. Nuk i mirëprisni sepse nuk i njihni, nuk e dini, nuk e njihni dhimbjen e tyre, ju nuk njihni asë rënimin ekonomik që këto familje kanë. Përpiquni për ligje që t'i mbështesni, për ligje sa më të buta,
ligje sociale që këta të ndihen të lehtësuar. Mbani hapur dyert e institucioneve për të dëgjuar hallet e tyre dhe problemet që ata kanë dhe të jeni një pjesë jo vetëm e mbështetjes së tyre, po të jeni një shpresë e madhe për ta. Shoqëria sot konsiderohet e civilizuar vetëm nëse të gjithë kanë vendin e tyre në këtë shoqëri. Dhe për ju të dashur prindër, do kisha një mesazh. Sot që të kesh një fëmijë autik nuk është një arsye për të ndjerë pa shpresë, as për të ndjerë i turpruar, as i stigmatizuar, as për të ndjerë i pahishëm. Të gjitha këto sot ju duhet i shumëzoni me zero. Të gjitha paragjykimet duhet i hidhni mbas skrave, sepse duke i lënë këto paragjykime dhe këto mentalitete pas skrave, ne do mund të fitojmë mbi autizmin. Unë shpresoj që kjo konferencë të mos jetë e para për ne. Kemi nevojë për shumë biseda të tilla. Vetëm me zërin tuaj ju mund të fitoni atë që doni. Asnjëherë ne nuk mund ta ngrejmë si duhet zërin për ju. Ne e ngrejmë aq sa mundemi, po siç e ngrejnë lotët tuaj, siç e ngrejnë dhimbja juaj, asnjëri nuk mund t'ju besoj më shumë se sa kur ju shikon, se sa kur e din vuajtjen tuaj. Po ju them që vuajtjen tuaj nuk e njohin. Po nuk qat ju sot, po nuk lidhët sot, të jeni të bindur se shumë vënda të fitoni këto të drejta. Prandaj, sa më shpesh të bashkohemi dhe sa më shumë të flisni për ato që juve ju duhen. Edhe njëherë ju falenderoj që jeni sot këtu në këtë salë.